Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të trajtojmë një temë të ndjeshme e cila rëmbimthi ka tërhequr vëmendjen e opinionit publik thuajse në të gjithë Ballkanin. Bëhet fjalë për armatosjen e intensive të shteteve të Ballkanit gjatë javëve dhe muajve të fundit. Është e kuptueshme se është në interesin e çdo shteti të fuqizojë arsenalin e vet ushtarak, por në kuadrin e konfliktit të armatosur Rusi-Ukrainë, por edhe në kuadrin e shpërthimit të një lufte tjetër në lindjen e mesme, duket sikur ky realitet bëhet më kompleks dhe më kontroversial. Por në pjesën e parë të këtij emisioni, un do të bashkëbisedoj në lidhje direkte nga Prishtina për herë të parë në emisionin Balkan Talks me ministrin e Republikës Kosovës, zotin Ejup Maqedonci. Zoti Maqedonci, falenderoj sinqerisht që gjetët kohë për të bashkëbiseduar. Është kënaqësi për mua. Faleminderit për jush. Zoti Minister, unë e përmenda pak në hyrje. Të gjitha shkrimet, analizat, por edhe informacionet që vijnë nga thuajse të gjitha vendet e Ballkanit dhe jo vetëm aty perëndimor, bëjnë fjalë për shtimin e buxhetit për sa i përket armatimit të këtyre të shteteve anëtare. Ju si e shihni këtë realitet të ri ndoshta? Ulërse që rritjet në investimet për armatim, më saksisht në industrinë e mbrojtjes, po vinë me thjesht edhe për arsye të ndryshimet në ambientin strategjik të sigurisë në nivel global, më saksisht pas fillimit, pra pas invazionit rus në Ukrainë, si edhe tensioneve të vazhdueshme dhe luftimeve në lindjen e mesme, por dhe tensioneve të tjera që janë shoqur së fundmi në anë të ndryshme të globit dhe që normalisht po vinë si rrjedhoi e paraqitjes së aktorëve të rinj me background të vjetër, mund të themi si Rusia, po dhe vende të tjera, që të shtyra nga politika e tyre autokratike dhe tendenca hegemoniste kanë shpërfaqur kohët e fundit edhe agresivitetin në raport me fqinjet e tjerë. Pra invazionin në Ukrajinë e ka sjellur luftën për herë të parë, mund të themi, konvencionale të llojit të madh, pas luftës së dytë botërore pikërisht në Evropë. Kemi pasur luftat në Ballkan të viteve 90-ta, mirë po intensiteti i luftës në Ukrajinë normalisht që është shumë më i lartë dhe besoj që përveç kësaj edhe nevoja që shtetet kanë për të siguruar sistemet të armatimit dhe rezerva të luftës, si rrjedhoi pra e shkaqeve që u përmendën, ka bërë që tani më gjitha vendet të rrisin investimet në armatim, të rrisin investimet gjithashtu në industrinë e mbrojtjes dhe në prodhim. Zoti Minister, doja të isha pak më specifik. Duke u përgatitur për këtë emision, më tërhoqi vëmendjen fakti që Serbia zë vendin e 56 në botë, duke u mbështetur te Global Firepower, si vendi që po bën investimet më masive në industrinë e vet të brendshme ushtarake, por edhe duke bler armatim nga thuajse të gjitha vendet e globit. Ajo ka intensifikuar pra shpenzimet në industrinë brendshme ushtarake, por po blen edhe nga vendet të tjera. Ju, si e keni parë Serbinë, për shkak edhe të specifikës së saj? Po, armatosja e Serbisë, pro militarizimi i Serbisë nuk është diçka që ka filluar tani. Ndër vite, Serbia po zhvillon industrinë e mbrojtjes, ka bërë blerje strategjike ushtarake nga Rusia, Kina, Irani, por edhe vendet të tjera, dhe po vazhdon ta bëj këtë. Dhe gjithë kjo normalisht vlerësoj që për Serbinë paraqet një aset për të shfrytzuar në raport me hegemoninë që në vazhdimsi paraqet në raport me vendet të tjera të Ballkanit perëndimor. Kjo armatosje e tanishme vjen pas një farforme që armatosjes që i ka ndodhur si rrjedhoi e luftrave që kanë qenë në Ballkan. Dihet që Serbia ka trashëguar shumicën e sistemeve të armatimit të ish Jugoslavis, pro të ushtris së ish Jugoslavis. Këto sisteme përveç që janë vjetruar dhe janë përdorur gjatë luftrave
kundër Slovenisë, Kroacisë, Bosnjës dhe Republikës së Kosovës, kanë qenë sisteme që kanë qenë në një farë forme të vjetra për të vazhduar të përdoren, dhe përveç aspektit të militarizimit të saj, Serbia është duke shfrytzuar industrinë e mbrojtjes edhe për përfitime ekonomike, vazhdon të shes shumë sisteme armatimi edhe në vendet të treta, e kam fjallin këtu për vendet e Afrikës dhe vendet të tjera, dhe kjo përveç që pojësiel një siguri në aspektin e armatimit, po e bën një forcë me të vërtet të rrezikshme hegemoniste për vendet e Ballkanit, gjithashtu edhe pojësiel përfitime ekonomike. Dihet që Serbia nuk prodhon armë të standardeve të NATO-s, vazhdon të prodhoj kryesisht armë që i kanë takuar modelit sovjetik, dhe këto armë ende janë të dobishme për shumë vende ku kosohet luftra, duke përfshirë edhe Ukrainën. Pra gjithë kë militarizimi i Serbisë vjen për shumë arsye, vlerësoj që arsyeja kryesore gjithmonë betet që përmes militarizimit të mbojë nën kërcënim sigurinë dhe stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, mirë po krahasoj edhe zhvillimin ekonomik të vetë Serbisë. Nuk ka kufizime, duke të mos qenë pjesë e Bashkimit Evropian dhe duke mos synuar NATO-n, dhe këtë është duke shfrytzuar maksimalisht. Normalisht, për gjithë ne, kjo paraqet kërcënim, militarizimi i Serbisë është një element kërcënues për sigurinë në Ballkan, dhe militarizimet në përgjithësi nuk janë veprime të mira, pikrisht militarizimi i vendeve të ndryshme në Evropë, solli edhe luftën e dytë botërore. Po, zoti ministër, mua personalisht, por edhe shumë vëzhguesve ndërkombëtar, ka tërhequr vëmendjen fakti që vetëm pak javë më herët ishte presidenti Macron i cili vizitoi Beogradin dhe nënshkroi një marrëveshje të rëndësishme për sa i përket blerjes nga ana e Serbisë të aeroplanëve ushtarak Rafale. Ju si e keni parë këtë qasje të faktorit perëndimor për sa i përket shitje së armatimit ushtarak, sepse nuk është vetëm Franca, po ka dhe shtetet të tjera perëndimore, dhe Serbia vazhdon blen edhe prej tyre, jo vetëm prej Kinës, jo vetëm prej Rusis, jo vetëm prej Iranit, Turqis, por edhe prej shteteve vënde antare të NATO-s. Me gjithatë, dominon blerja që bën Serbia nga Rusia, nga Kina dhe nga vendet e tjera. Ne vlerësojmë se çështja e furnizimit, pra shitjes së aeroplanëve për Serbinë nga Republika e Francës, është çështje bilaterale e dy vendeve. Megjithatë, ne thash më herët, duke njohur faktin që Serbia, përveç që është një vend me të vërtet autokratik dhe një vend që asë nuk synon antarësimin në NATO, shqitja sistemeve të armatimit do tjetë një pasiguri për vetë Balkanin përëndimuar dhe për NATO në tërsi. Ne kemi qenë shumë herë dëshmitarë që Serbia ka inicuar dhe ka filluar luftra në Ballkanin Perëndimor, pikrisht në momentet kur ka vlerësuar që është më së forti e përgatitur ushtarakisht. Prandaj, me të vërtet, përderisa nuk ka pasur një politikë serbe të vendosur për integrimin e Bashkimit Evropian, përderisa s'ka pasur Serbia edhe s'ka paraqitur ende asë më të vogëlën dëshirë dhe vullnet për të qenë pjesë e NATO-s dhe asë për të zgjidhur problemet me fqinjët e saj duke përfshirë edhe Kosovën me njohjen e shtetit të Kosovës, shitja armëve në këtë fazë për Serbinë është një gjë që me të vërtet duhet konsideruar nga gjitha vendet e NATO-s. E me gjitha të vendet e NATO-s vazhdojnë të shesin, zoti minister, armatime të cilësive dhe të fushave të ndryshme ushtarake Serbis. A nuk janë të qartë ata se me kë kanë të bëjnë në këtë rast, si që përmëndët edhe ju? A mos duket edhe në fushën e mbrojtjes një politik tolerimi përsaj nga ana e perëndimit përsaj përket Serbis, me qëllim që ajo të mos mbetet thjesht dhe vetëm në influencën e Rusisë dhe aktorëve të tjerë, jo dashamirës të perëndimit? Po, patjetër, derisa thash më herët, nuk janë vërejtur as më të voglat element që Serbia me të vërtet dën shkputje nga influenca ruse.
Përkundrazi, Serbia krahas përfitimeve nga Bashkimi Evropian ka vazhduar që të bashkëpunoj me Rusinë, vlerësoj që përveç që është e ngushtshme, kjo po na kthen te situatat cilat ka qenë në të kaluarën, kur tolerimi i Serbisë ka bërë që në Ballkan të ndodhin masakrat të mërshme, siç ka qenë masakra e Srebrenicës, po dhe masakrat në Kosovë edhe në vendet të tjera. So herë që Serbia është toleruar deri në skajshmëri, atëherë ajo ka vepruar dhe vlerësoj që kjo tolerancë, sidomos kur lidhet edhe me mbështetje ushtarake, është rrezikshme për Ballkanin Perëndimor dhe vlerësoj që përderisa Serbia, e thashë një herë, ende nuk ka bërë hapa konkret për të shputur nga influenca ruse, ende vazhdon që të shfrytëzojë dhe të instrumentalizojë popullatën serbe që jeton jashtë Serbisë për qëllimet e saj politike, hegemoniste, kur ende vazhdon që edhe ekonomikisht të tentoj hegemoni në regionin e Ballkanit Perëndimor, një afërsi e tillë, një mbështetje me shitje ushtarake nuk i kontribon stabilitetit, sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Përkundrazi, Serbin e siguron që do ta ketë mbështetjen deri në një moment që normalisht mund të shkaktoj edhe problematika cilat i kemi pasur në të kaluarën. Megjithatë, zoti ministër, presidenti Vučić nënvizon vazhdimisht, ne jemi shtet i lirë, ne jemi shtet sovran dhe si i tillë kemi të drejtë të kujdesemi për mbrojtjen tonë. Dhe ai nuk harron të nënvizojë mesazhin se ne na duhet për të mbrojtur, nuk na duhet për të sulmuar. Ndoshta kjo është një alternativë e cila po i binde dhe vendet perëndimore që të jenë disi tolerante edhe në fushën ushtarake. Shumicën e armatimeve që Serbia i ka blerë dhe vazhdon t'i prodhoj, nuk janë armatime që praktikohen për operacione mbrojtëse, por e në të kundërtën janë armatime dhe sisteme që përdoren për sulme, edhe aeroplanet luftara, edhe dronet kamikaz, nuk janë tipike armë për mbrojtje të territorit, përkundrazi janë armë që përdoren për operacione sulmuese dhe nuk qëndron fakti që Serbia është e friksuar nga dikush në Ballkan që do ta sulmoj. Përkundrazi, çka ka dëshmuar deri më tani Serbia e ka dëshmuar se ka qenë një burim i grupeve të armatosura që fatkesisht janë duke destabilizuar Ballkanin. Kemi pasur rastin e Banskës në 24 shtator, kur grupet të tilla të armatosura, ekstremiste dhe terroriste kanë synuar aneksim të pjesëm të territorit të vendit tonë dhe ato grupe vazhdojnë të jenë të lira në Serbi për më tepër të përgatiten dhe të strehohen atje dhe kjo do të duaj me dërtet të alarmante gjithë bashkësinë ndërkombëtare në veçantë vendet evropiane, një vend në këtë kohë, pra në kohët moderne, të toleroj edhe strehoj grupe të armatosura kriminale që kanë tentuar invazion dhe kanë kryer akte terroriste ndaj një vendi tjetër, për më tepër edhe të mbështes këto grupe, nuk të duhej të trajtohej edhe të besohej qëndrimeve që mund t'i thotë publikisht, pra, por veprimeve cilat po i bën. Dhe me të vërtet vlerësoj që Serbia nuk ka dëshmuar në asnjë rast që është e gatshme që të bashkëjetoj, bashkëpunoj dhe bashkëveproj me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, vazhdon të aplikoj të njëjtën politikë që ka aplikuar. Mendoj që Serbia është duke tentuar të përfitoj në kohë deri në konkludimin e luftës në Ukrainë për të marrur anën cilën ajo vlerëson që do të jetë e dobishme edhe e rëndësishme për të, dhe unë e kam, jam i bindur që në rast se dështojmë që ta mposhtim Rusinë në Ukrainë, Serbia do të marrë komplet anën e Rusisë dhe do të ndjekë politikat e saj edhe në Ballkanin Perëndimor.
Zoti Ministër, po, Zoti Ministër, doja të ndërhyja, ju e përmëndët sulmin terrorist në Banjsk dhe përgjigjen e merituar që morën ato banda para ushtarakësh atje. Por, ndërko, janë të shumë të analistët edhe sërb të cilët në këtë studio kanë nënvizuar. Revanshizmi i qeverisë Beogradit vazhdon dhe Serbia po përgatitet për agresione ushtarake. Kam përshtypjen që ju nuk jeni dakord me këtë qasjen në këto momente. Që Serbia synon invazione ushtarake? Po. Besoj plotësisht që Serbia pret një momentum, nuk mund të them tani se cili momentum do të jetë për të përdorur forcën ushtarake, por një militarizim i skajshëm që është duke ndodhur në Serbi, një shtrirje të forcave serbe në jug të territorit të saj dhe përgjatë vijës kufitore me Republikën e Kosovës, këto provokimet e vazhdueshme me patrullime ushtarake dhe me aktivitete ushtarake në kufit me fshin të saj, me të vërtet japin indikacione që Serbia mund të shfrytëzojë një momentum strategjik për të zhvilluar si veprime ushtarake kundër fshinve të saj. Ai momentum mund të mos vijë kur, normalisht që duhet të krijojnë shumë rrethona në nivel global dhe në nivel regional për të qenë Serbia e gatshme për të ndërmorë ndonjë veprim ushtarak kundër fshinve të saj. Mirë, po nuk përjashtohet kjo, përderisa e thash, ende Serbia vazhdon të ketë në strategjinë e saj një qasje hegemoniste dhe agresive në raport me fshin, ende vazhdon të mbajë Kosovën si pjesë të saj në kushtetutën e saj, vazhdon të mbështet Dodit dhe forcat separatiste në Bosnjë-Hercegovinë, vazhdon të interferoj në punët e mbranshme të Malit të Zi dhe vazhdon edhe të kryej edhe tjera aktivitete kundër fshinjve të tjerë në Ballkan. Pra, gjithë kjo tregon për vazhdimësi të qasjes hegemoniste dhe qasja hegemoniste kur nuk përkthehet me mjetet të tjera, cilat vetëm është duke i shfrytzuar Serbia si diplomacinë, ekonominë dhe informacionin, për kthejeta me veprime ushtarake. Ushtarake. Po, Zoti Minister, në këtë duke e qënë se i bët një pasqyrë të gjërë dhe të thellë realitetit në të cilën ndodhet Serbia, po përsa i përket Kosovës, cilin do të evidentonit si hapin konkret të ministrisë që ju drejtoni për modernizimin e forcave të sigurisë të Kosovës për balë këtyre sfidave, sidomos në pjesën veriore të saj? Po, Republika e Kosovës me të vërtetë ka ndërmuar hapa shumë të rëndësishëm në forcimin, fuqizimin, zhvillimin dhe modernizimin e kapaciteteve tona ushtarake, por gjithashtu në rritjen e profesionalizmit dhe në një farë forme plotësimin me sistemet e armatimit dhe pajisje për policinë e Republikës së Kosovës. Pra, në këto dy dikasterë është punuar jashtëzakonisht këto tri vitet e fundit. 268 milion euro janë investuar për blerje në sistemeve të armatimit për ushtrinë e Kosovës, pra Ministria e Mbrojtjes vetëm 3 vitet e fundit ka investuar 268 milion euro për blerje në sistemeve të armatimit. Gjithmonë këto sisteme të armatimit nuk blihen me qëllim që të krijojmë struktura dhe njësi për të sulmuar askë, por patjetër për të mbrojtur me çdo kusht dhe në çdo rrethon teritorin e Republikës së Kosovës, sovranitetin e vendit dhe jetën e qytetarëve të Republikës. Dhe këto pajisje, Zoti Ministër, blihen ekskluzivisht nga vende antare të NATO-s, apo ka dhe shtetet e tjera me cilët keni marrëveshje për blerjen e armatimit? Të gjitha armët që prokurohen nga Ministria e Mbrojtjes së Republikës së Kosovës, prokurohen përmes sistemit blerjes shtet me shtet dhe shtet me prodhues. Përmes këtij sistemi ne kemi arritur që të prokurojmë, pra të blejmë sisteme të armatimit dhe pajisje në mënyrë më të sigurt, me çmim më të lirë dhe pa procedura të shumta. Këto blerje gjithmonë i realizojmë vetëm me vendet e NATO-s, kryesisht prinë Shtetet e Bashkuara, si mbështetësi ynë kryesor në zhvillimin e kapaciteteve mbrojtëse të vendit tonë, për të pasuar pastaj edhe nga vendet e tjera të NATO-s, si Gjermania, Turqia, Italia,
Kroacia, Mbretëria e Bashkuar, por gjithmonë pa përjashtuar edhe vendet e tjera që mund t'i kemi si partner potencial në furnizimin me sistemet e armatimit. Gjitha armatimet po janë sipas standardeve të NATO-s, me certifikatat të NATO-s, dhe qëllimi ynë është që të ndërtojnë një forcë të ndërveprueshme me NATO-n, si në aspektin e pajisjeve, ashtu edhe në aspektin e përgatitjes, trajnimit dhe doktrinës. Megjithatë, zoti ministër Mutoroqi, vëmendjen fakti që vetëm gjatë kësaj përgjigje përmendët 2-3 herë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe krijoi përshtypjen që ai raport as pak dashamirës në dimensionin politik, duket sikur nuk ka lënë asnjë gjurmë në raportet ushtarake mes qeverisë së Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këtë e them edhe nga këndvështrimi i të kaluar asime si ushtarak, janë dërtuar pra forcën e sigurisë të Kosovës e kemi bashkë themeluar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ushtria dhe kapacitetet e mbrojtjes së vendit tonë janë të ndërtuara edhe po ndërtohen në bashkëpunim të vazhdueshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me SBA-t kemi mbajtur dhe vazhdojmë të mbajmë raporte jashtëzakonisht mira, sidomos e thash në fushën e mbrojtjes. Unë kam pasur fatin që vitin e kaluar, në dhjetor, të bëj dy vizita të rëndësishme pikërisht në SBA, në departamentin e shtetit, ku jam takuar me James O'Brien, dhe në departamentin e mbrojtjes, ku jam takuar me zëvend sekretarën e mbrojtjes dhe në dim sekretarët të tjera, me cilët kemi biseduar edhe kemi konkluduar shumë çështje të përbashkëta, mes tjerash edhe furnizimin me sistemet e armatimit, dhe dihet që në janar ka pasuar edhe leja për të furnizuar me sistemin raketor antitank Javelin, dhe ky bashkëpunim ka vazhduar edhe më tej, ka vazhduar dhe është zgjeruar, mund të themi, në fushën e mbrojtjes, dhe me të vërtetë ndjeshmëria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për mbrojtjen e vendit tonë, për ushtrinë e vendit tonë është e lartë. E thash kjo vjen për shkak që me të vërtetë SBA-t kanë qenë bashkëthemeluese dhe bashkëndërtuese, po dhe bashkëhartuese të gjitha planeve që kemi bërë për ndërtimin e kapaciteteve mbrojtëse të vendit tonë. Me SBA-t bashkëpunojmë edhe fusha tjera, mirë po, si që thatë, me gjithatë fajksi më i madh është në fushën e sigurisë. Nuk është vetëm kuriozitet, zoti ministër, por raportet me Republikën e Shqipërisë, pasi edhe raportet politike edhe në aksin Prishtinë-Tiranë nuk janë më të mirat e mundshme. Po për sa i përket dimensionit të çështjeve të sigurisë dhe mbi të gjitha aty ushtarak. Jashtëzakonisht të mira. Unë kam bajtur raporte dhe komunikim jashtëzakonisht të frytshëm edhe me ministrin Beleshi. Mirë po, tani me ministrin Vengo kemi pasur dy takime për këtë periudhë të shkurtër sa është ministri i mbrojtjes. Vizita e parë e ministrit Vengo ka qenë pikërisht në Prishtinë, kurse para dy javëve kam qenë unë në Tiranë, ku jemi dakorduar për thellim të këtij bashkëpunimi. Bashkëpunimi në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë e kemi jashtëzakonisht të thellë dhe të gjerë me Republikën e Shqipërisë, përveç trajnimeve, ushtrimeve të përbashkëta dhe aktiviteteve tjera planifikuese që realizojmë bashkarisht. Ne jemi të këtë diskutuar edhe bashkëpunim edhe më të thellë, me qëllim që të forcojmë këto raporte. Mes tjerash kemi diskutuar edhe për mundësitë e bashkëpunimit për industrinë e mbrojtjes, edhe për mundësitë e krijimit të njësive ushtarake kryesisht për të operuar në situata të fatkesive natyrore, pra njësive të përbashkëta. Kemi diskutuar edhe për shfrytëzimin e poligoneve të njërit apo tjetrit vend, po edhe për shumë aktivitete, dhe e vlerësoj lart gjithashtu mbështetjen që ministri Vengo i ka dhënë Republikës së Kosovës dhe antarësimit në NATO edhe gjatë takimit të fundit të ministrave të NATO-s në Bruxelles. Po, zoti ministër, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet që ndatë me shikuesit e Euronews Albania. Mbrëmje të këndshme dhe fundjavë të qetë. Faleminderit për jush.
Faleminderit shumë. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ishim në një lidhje direkte me Prishtinën, me Ministrin e Mbrojtjes të Republikës së Kosovës, zotin Ejup Maqedonci. Pas një hapësire të shkurtër publicitare, do të rikthehemi për të analizuar më në gjerësi dhe në thellësi realitetin kompleks politik dhe të sigurisë në Ballkanin Perëndimor dhe çështjen e mprehtë për pse po armatoset Ballkani. Vetëm pas pak këtu në Euronews Albania. Jemi sërish në
lidhje të drejt për drejt të nderuar shikues të Euronews Albania në emisionin Balkan Talks në pjesën e dytë të tij. Unë kam kënaqësinë që të jem në shoqërinë e tre panelistëve. Me mua në studio është eksperti i njohur i çështjeve të sigurisë dhe njëri nga njohësit më të mirë të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, po dhe të gjithë Ballkanit perëndimor, zoti Dritan Goxhaj. Zoti Goxhaj, falenderoj sinqerisht që erdhe. Faleminderit ju për ftesën. Kënaqësi. Doja që të bëja një pyetje të parë, paka shumë të njëjtën që ja bëra edhe ministrit Maqedonci. Përse ky intensitet në armatosjen e disa prej vendeve më të rëndësishme të Ballkanit në këto muaj të fundit? E para duhet ndajmë diçka. Të gjitha vendet e Ballkanit kanë rritur shpenzimet e tyre ushtarake. Sakt. Por kjo nuk do thotë që rritja e shpenzimeve ushtarake ka të bëjë me armatosjen. Përveç Serbisë, e cila me të vërtetë në rritjen e shpenzimeve saj ushtarake ka përcaktuar një buxhet të madh të saj për blerje të armatimit të ri dhe për zëvendësim të armatimit të vjetër dhe për rinovim të armatimit që ka, pjesa tjetër e Ballkanit ku përfshihemi dhe neve. E vërtet. Kemi rritur shpenzimet ushtarake, por ato nuk janë për armatosje. Ato janë për nevoja të tjera shpenzimeve të ushtrisë, për riparim kazermash, për bërje kazermash, për bërje sheshes nëpër kazerma, pra për kushte të tjera, për rinovime objektesh të rëndësisë ushtarake. Por jo për blerje armatimi. Ne na i dhurojnë skemë. Pasi, jo, edhe për, të themi drejt, edhe nuk na kanë dhuruar armatim. Pra, jemi në një pikë që nuk kanë dhuruar. Pra, ne vemi shumë mbrapa. Kjo është e vërtetë. Dhe këtë kemi bërë ngatarrimin e madh. Pra, ndajmë rritjen e buxhetit, por rritja e buxhetit duhet parë se për çfarë ka shkuar. Pra, nuk ka shkuar për armatim, sepse duhet të sqarojmë diçka. Arm, çfarë është arma? Arma është ajo pajisje që përdoret për të lëshuar një prell me presion ose me shpërthim. Pra, autoblinda nuk është armë. Është çështje logjistike. Por sërisht është pjesë... është pjesë e forcave të armatosura, por nuk hyn te arma. Ushtria ndahet në arma dhe në armë dhe në shërbime. Autoblinda hyn te shërbimet, sepse bën shërbimin logjistik, por nuk është armë. Armëve nuk kemi bler. Pra nuk jemi armatosur. Shqipëria nuk është armatosur. Ndërsa lexoja zoti Goxhaj, Kroacia dhe Serbia në Ballkan janë vendet që po blejnë më shumë armatim. Kroacia dhe Serbia kanë hyrë në një garë armatimi, njësoj siç ka hyrë të shyri dikur në garë armatimi Turqia me Greqinë. Serbia, Kroacia bleu e para avionët Mirage, tashti i bleu Serbia. Pra çfarë blejnë ata? Blejnë serbët. Dhe kanë hyrë në një garë armatimi të ethshme me njëri tjetrin. Garë armatimi që në gjithë pjesa tjetër e Ballkanit, por fshim edhe me po të bëjmë gjithë bashk, nuk plotësojmë asnjë përqindje asaj që gare që ata të dyja kanë hyrë. E vërtet. Ndërkohë, në lidhje direkte nga Prishtina, un kam ekspertin e njohur të çështjeve të sigurisë, zotin Bedri Elezi. Zoti Elezi, falenderoj që je për herë të parë në Balkan Talks. Por do t'i kthehemi pak më vonë, më njoftojnë nga regjia dhe shkojmë atëherë në Shkup, në Republikën e Maqedonisë së Veriut, për herë të parë në emisionin Balkan Talks është profesor Rizvan Sulejmani, ish ministër në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe njëkohë ka kryer edhe detyrën e ish zëvendës ministrit të mbrojtjes së qeverisë së Maqedonisë së Veriut. Profesor Sulejmani, ju jam mirënjohës që jemi bashk. Profesor, të njëjtën pyetje doja t'ju a bëja dhe juve. Për si e shpjegoni ju këtë intensitet në rritje të shtimit të buxhetit të shteteve të Ballkanit perëndimor për sa i përket armatimit, por edhe shërbimeve, siç e sqaroi zoti Goxhaj? Sigurisht se ki momentum dhe këto situata në cilët gjendet Ballkani përgjithësi, bota, kalimi prej një faze të një boti unipolare, ka një bot, kësha thanë, në momentin zero polare, me tendenca të kaloj në një kaotike, shumë vende dhe shtete serioze i brengos dhe normalisht në kësë situata, çështja e parë që ka vehet në rendite o çështja e sigurisë. Mirë po fatkesisht, tu kemi dy qasje rreth asaj se si e shohim mbrojtjen dhe sigurinë vendet. Ke një grup një vendet, veçanërisht Serbia, e cila ka një qasje realiste, real politike, për politikën e jashtme, e cila në princip ka dy regula. Regula e parë është se nuk ka regula, dhe regula e dytë është se nuk ka moral. Dhe keni shqiptarët dhe shtetet më të vogla,
që ka një qasje idealiste që të pretendojnë dhe vlerësojnë se paqja dhe siguria më së miri mund të ruhet në përmjet aleancave dhe në përmjet politikeve dhe diplomacisë aktive dhe pozitive apo të mirë. Në këtë rast, jo Serbia është një përjashtim në vetë vete, pasi ajo nuk më armatosët vetëm tani, ajo shikua nëse shikeni të dhanat 10 vitet e fundit, për edhe më tepër, ajo është në armatim permanent. Përse, profesor? Po mu për atë se Serbia është e vetëdijshme se një rast të një rindarje, një rivështimi të ri geopolitik që pritet të ndodhë kur bota unipolare mund të trasurë dhe një multipolare via ndarëse prerëse e bloqeve të mundshme të arshëm si që ndodhi edhe gjatë shpërbërjes së botës bipolare u thyen në ish Jugoslavi. Kjo geografi në të cilën gjendemi neve prap mund të jetë pika kyçe ku mund të thyen faktikisht këto bloqe të mundshme. Kjo është e vërtetë. Ato ka një tradit në ndërtimin e shtetit, mbi parimet të real politikës, po. Dhe janë konsistent në atë çështje. Por që është më më rëndësia që ka e përmendje dhe parafullësim. Nëse shikoni strukturën e mjeteve që ndajnë nga buxheti i tyre Serbia, krahasim me gjitha shtetet e Ballkanit, ato ka një shpërndaje pothuajse brenda kornisa apo standardeve të NATO-s, ku dikund 40% i ndajnë për ushtri, dhe më thënë për çështjen e personelit, dikund 39-36% për armatim, dhe tjetër për ushtrime. Kurse gjitha shtetet tjera, pjesën dërmuese të mjeteve buxhetore që ndajnë për mbrojtje, deri edhe në 70% e ndajnë për personel, dhe jo për armatim dhe as për trajnim. Që thjesht thanun, ato kanë ushtri në shqyqim të parë profesionale, por shumë atë e përbëjnë politika sociale, se vërtet bëjnë, kryojnë fuqi mbrojtëse apo ushtri në kuptimin e plotë të fjalës. Po. Se ushtri nuk është një ushtri e cila nuk ka pajisjen e duhur ushtarake, e cila nuk ka trajnimin e duhur ushtarake. Ajo vetëm mund të jetë në shërbim të politikave ditore të disa çështjeve të zgjedhjeve të problemeve sociale, që është rasti pothuajse në të gjitha shtetet tjera përjashtu Serbinë, edhe se viteve të fundit Maqedonia ka një ndryshim serioz në drejtim në shpërndarjen e mjeteve, edhe në rritjen buxhet, por edhe në mënyrën e shpërndarjes, por edhe te Shqipëria hetohet kjo situatë, ka rritje të buxhetit. Po, sido që tjetë, gjitha shtetet e Ballkanit, Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Malizi, Bosnia, në totalin e buxhetit që ndajnë për mbrojtje, nuk i ka më tepër se 60-65% të totalit të buxhetit ushtarak apo për mbrojtje që ndajnë Serbia. Falenderoj, profesor. Ndërkohë, më njoftojnë se lidhja me Prishtinën funksionon. Doja të lidhesha me zotin Bedri Elezi, ekspert i njohur i çështjeve të sigurisë. Zotë Elezi, falenderoj që jeni në Balkan Talks. Përshëndetje, unë nuk po ju dëgjoj pyetjet tuaja. Okej, nuk e di regjia të më konfirmoj që linja me zotin Elezi funksionon si zakonisht. Okej, zotë Elezi, më dëgjoni besoj tani. Po, të falenderoj sinqerisht që jemi bashkë. Është kënaqësi. Gjithashtu falenderoj profesorin. Zoti Elezi, si e keni vënë re këtë qasje të Republikës së Serbisë, që për sa i përket çështjeve të blerjes së armatimit ushtarak, i shfrytëzon të gjitha alternativat dhe opsionet e mundshme. Blen armatim nga Kina, nga Rusia, nga Irani, nga vendet të tjera të
treta, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Franca së fundi me aeroplan ushtarak. Po, shumë interesant është mënyra se si Serbia organizon shkëmbimet tregtare në fushën e blerjes apo furnizimeve me armatime dhe këtë ka bërë duke bërë mund të themi të gjitha pjesët e mozaikut që të ketë një përfshirje sa më të madhe të armëve dhe amunicioneve të ndryshme nga vendet të ndryshme në mënyrë që të jetë në proporcion eventualisht me mbrojtjen e shteteve të cilat do të organizojnë një mbrojtje të tillë. Dhe këtë kjo bëhet për shkak se Serbia ka gjithmonë planë dhe qasje kundrejt territoreve të vendeve të tjera, e posaçërisht kundrejt territoreve të Republikës së Kosovës dhe Bosnjës, ju e dini që tani më ky fakt është konstatuar edhe në vizitën e fundit të shefit të CIA-s në rajon, ku pikërisht vizitoi të dy burime dhe dy vende të cilat të Serbia ishte si mundësi të skalimit situatës të sigurisë dhe eventualisht të pretendoj për shkputje të territoreve dhe kështu edhe armatimet dhe mënyrën e organizimit të mund të themi të pjesës ofanzive, sepse Serbia nuk ka plane mbrojtëse, por kryesisht ka plane ofanzive, e ka të organizuar në mënyrën që të përballet eventualisht edhe me strukturat që janë garantuese të sigurisë në Ballkan, këtë rast në atë. Ju e dini që sipas rezolutës 2024, garantuese suverenitet të Republikës Kosovës është NATO, e cila këtë garanci e zbaton për mes KFOR-it dhe duke morë në konsideratë format, mënyrën dhe mjetet të cilat përdor KFOR-i për organizimin e mbrojtjes, ne kemi edhe një qasje të, mund të themi, inteligjencës ushtrisë së Serbisë, e cila po planifikon dhe organizon edhe furnizimin me armatime të ndryshme, përfshirë edhe këto miksime që i banë në fusha të ndryshme nga shtete, nga, mund të themi, kemi edhe pjestar të cilët të ushtrojnë detyren në kuadrë të NATO-s dhe KFOR-it. Sa për këtë furnizime që i bën nga Rusia dhe Kina, ato janë marrëveshje pure një familje, për faktin se Serbia ka një marrëveshje të jashtëzakonshme me Rusin, ka një shkëmbim gjithashtu të sa për këtë çështë të armatimeve, ndërsa me Kinën, siç neve kemi mësuar, ka edhe shkëmbime të blerjeve domthonë. Edhe Kina ka blerë kove të fundit armatime të ndryshme e ndoshta edhe municione nga Serbia, pashtu Serbia ka blerë edhe në tregun e Kinës. Ne mund të themi që Serbia tani më në Ballkan është njëri ndër prodhuesit më të mëdhenj të armatimeve dhe ka zgjeruar shitjet e saj edhe në vende të tjera. Por tek çështjet e blerjeve përpos bashkëpunimit që mund ta ketë në aspektin e shkëmbimeve, besojmë që ka të bëjë edhe me mënyrën se si organizohet mbrojtja nga ana e NATO-s në Kosovë dhe pashtu edhe në Bosnjë. Zoti Goxhaj, përse i duhet Serbisë kjo qasje dhe kjo politikë ndërkohë që 360 gradë vendet që e rrethojnë shtetet që janë vende anëtare të NATO-s dhe në Kosovë është KFOR-i? Shumë e thjeshtë, Serbia ka një qasje, siç e tha edhe ministri i mbrojtjes, një qasje tepër realiste dhe realiteti i saj është në këtë konceptin e kësaj luftës globale që ka nisur. Pra kemi një luftë globale për të prishur këtë unilaritet që kemi, për ta çuar në një botë multipolare, dhe kjo botë multipolare sipas edhe Rusisë dhe sipas edhe gjasave të Serbisë, e cila pretendon nesër të çojë në një dobësim të NATO-s dhe ndoshta edhe në një shpërbërje të NATO-s. Pra me humbjen e luftës në Ukrainë dhe me angazhimin më të madh të Bashkuarat e Amerikës dhe të NATO-s në lindjen e mesme, në një përballje me Iranin ku do të çonte në një përballje akoma më të madhe, pra mund të hynte edhe Rusia dhe Kina nesër, atëherë kjo do të çonte në një shpërbërje të aleancës. Dhe në një shpërbërje të aleancës, automatikisht Serbia është ajo e cila do pretendonte të rimerrte ato territore të cilat i ka humbur në gjatë luftës viteve 90. Tre dekade, në para të dy dekadave, para tre dekadave, gjatë viteve 90. Dhe për këtë arsye ajo pretendon të armatoset, të bëj armatim të tillë dhe të rrisë edhe forcat e saj ushtarake, kapacitetin e saj ushtarak, edhe në personel, po edhe në armatime dhe municione, për të arritur për të marrë këto territore të cilat ajo pretendon të rimarrë, se është duke nisur që nga Republika Srpska e Bosnjës, edhe pjesë të territoreve pastaj kryesisht në Kroaci, por edhe në Kosovë. Pra, për këtë arsye e bën.
Profesor Sulejmani, gjithë ky intensitet dhe kjo përpjekje për modernizim ushtarak dhe për pasuri ushtarake nga ana e Serbisë, por edhe e Kroacisë, apo dhe e vendeve të tjera që fillojnë dhe tentojnë të riorganizojnë qasjen e tyre ndaj mbrojtjes. Pyetja ime për ju është, si ndikojnë këto në ekuilibrin e fuqive ushtarake të këtyre shteteve të rëndësishme të Ballkanit në raport me njëra tjetrën? Patkërësisht, koncepti bazë për siguri afatjate në Balkan, që ishte integrimi në Unionin Evropian, të cilit duheshe ti para pri NATO-izimi, sepse nuk ka desovjetizim pa NATO-izim. Vjetiri se Kosova e Serbia, para prakisht, kusht për pranim në Unionin Evropian kishte pranimin e Kosovës dhe antarësimin e NATO. Unë personalisht, në kapacitetin e zëvendës ministrit të mbrojtës, jam taku aso kohë me ministrin e mbrojtjes të Serbisë, Tadiç, që më vonë u bë edhe kryetar shteti, i cili kishte qëndrim që Serbia duhet të bëhet antar e NATO-s. E vërtet. Mirë po, në Serbi ndikojnë tre forca jo politike me ndikim shumë të madh politik. Ajo është ushtria, ajo është shërbimi sekret, që trashigu prej ishë informativ, i cili ngushtë është lidhën edhe me krimin, dhe kisha. Pas vrasjes së Xhinxhiqit, u pa fuqia reale e ndikimit të ushtrisë, e shërbimit sekret, po edhe e kishën, që detyroj Serbi të ndroj qëndrimi dhe të shpal neutralitet. Kurse në sens në emën të neutralitetit, a i filloj armatimin, pra shqyë se ishte permanent në presion të një ushtrije të madhe që e trashikuj për ish Jugoslavis të cilën duhet të servisoj. Dhe fatkecia ndodhi atëherë kërë Bajdeni këto parakushta në soko në kapacitetin e zavendës kryetarit të shtetit, ja hoqi Serbisë për më tepër në nënshkruajti marveshje për prodhim armë për Irak, që dhe thot përveç ushtrisë, a i rujti edhe industrinë ushtarake. Nga anë e tjetër, shqyquar edhe territorialisht, edhe e kapaciteteve njerëzore, shtetet e Ballkanit janë komplet asimetrike. Dhe praktikisht tash koncepti i integrimit përmjet desovjetizimit, që do të thonte NATO-izimit, ra. Dhe pre aty momenti, Ballkani është një situatë krejt tjetër me pretendime që sot Serbia të bëhet qendra kryesore hegemone në Ballkan. Varianti më i keq i mundshëm për shqiptarët që unë e kam ngritur si çështje qysh në vitin 2008. Pra, patkesia është se këtë pozicion të ri, edhe se atëherë kisha para pa, në mënyrë direkte apo indirekte, tash nuk përkrahet vetëm prej Rusisë, por edhe prej Francës e Gjermanisë, për qëllime dhe ndryshme, njëra duke i dhanë armatim fizikisht si shtat avion më të sofistikuar, edhe se janë të vetëdijshëm se ato permanent ka një lidhje me Rusinë. Sakt. Tjera për interese krejt tjera, siç është litiumi, Gjermania, mbyll syt për shumë çka dhe i thënë gjitha parimet, kur është rasti i Serbisë në drejtim të afrimit me Unionin Evropian, dhe gjithë neve shtetet tjera më të vogla, para këty fakti, mbetemi, si them, të hendikepun. Jo edhe ashtë për fajndon, për një gabim taktik, por që tash edhe shëndrojt edhe strategik që u bë në atë kohë. Po, dhe kjo edhe matutje e ven në pozit, jo në presion, shtetet e vogla, veçënisht këto multietnike, ku Serbia ka
pjesë të konsiderueshme ose pakica serioze në ato vende, si që është Bosnia, si që është Maqedonia, si që është edhe Kosova. Po, doja të vazhdonim edhe njërë me ju Dritan, por edhe me zotin Elezing në Prishtinë. Kemi të bëjmë me një Serbi që ka këtë qasje që është e qartë për atë që na ndjek, por nga ana tjetër të gjitha këto vendet që përmendi profesor Sulejmani janë gjitha vende anëtare të NATO-s, apo me prezencë të fortë ushtarake të NATO-s. Pikërisht, kjo është problemi më i madh. Në momentin që jemi bërë anëtar të NATO-s, ne kemi fjetur mendjen se na mbron aleanca. Neni 5. Po, kjo Neni 5. Por ama kemi një problem me këtë Neni 5. Neni 5, ne themi Neni 5. Por nuk e kemi lexuar Neni 5. Neni 5 mbron në rast se të gjitha shtetet aleate të NATO-s janë dakord. Pra duhet të mblidhen ato, duhet të marrë një vendim, ky vendim duhet të kalojë në parlamentet e tyre, pra i kërkon 2-3 javë. Dhe nuk kemi bërë këtë, s'kemi llogaritur këtë kohën, këtë 2-3 javë, pra këtë 2-3 javë kush do na mbrojë? Dhe ne jemi një vend aq të vogla sa objektet tona të rëndësisë veçantë po të goditen, mbarojnë për 2 ditë. Pra në rast se ne do presim, ok, do të vi kjo aleanca pas 3 javësh, po ne për 3 javë kemi marrë fund. Dhe kjo ka sjell kryesisht në Shqipëri rënimin në një ushtri, sepse ne e kishim një ushtri, pra trashëguam një ushtri, trashëguam armatim dhe një ushtri, dhe edhe armatim trashëguam. Goxha të mirë, një armatim të cilin ata që e shitën, pra ata që ishin në pushtet, edhe që vazhdojnë të jenë në pushtet, thoshin që nuk bën. Ndërkohë që të gjitha shtetet e tjera, jo, të gjitha shtetet e tjera, të gjitha shtetet e tjera, apo në Kinë apo në Afrikë. Prandaj po them, të gjitha shtetet e tjera ishin anëtare të bashkimit, ishin anëtare të traktatit të Varshavës, e mbajtën armatimin një njësoj shikshim neve dhe ja dhanë Ukrainës, pra ishte i vlefshëm për Ukrainë dhe nuk ishte i vlefshëm për neve. Pra kjo tregon që ata nuk kishin një koncept të qartë të mbrojtjes, nuk kishin një koncept të qartë të zhvillimit ushtarak të vendit. Dhe e shkatarruam atë mundësi që kishim në armatim, në pajisje, në municione, dhe jemi bazuar vetëm te kjo e NATO-s. Pra, futja në NATO kishte një të mirë, po na solli edhe një të keqe të madhe, sepse na vuri në gjumë, që hëse s'ka gjë se kemi NATO-n. Dhe kjo ka ndodhur me të gjitha këto tre vendet Ballkanit, Malin e Zi, Shqipërinë dhe Maqedoninë. Dhe akoma vazhdojmë, kemi politika të tilla dhe politikanë të tillë që akoma vazhdojnë të thonë që për sa kemi ne dakord, ne jemi në NATO, jemi në një aleancë dhe që në aleancë na mbrojnë për një luftë afatgjatë, po për një luftë afatshkurtër. Neve duhet të riarmatosem, ne duhet të mbrohemi. Okej, okay, e përjashtojmë aleancën, pra në një luftë me Serbinë do na jetë aleanca. Po në rast se neve do kemi nesër një konflikt me Greqinë. Është pjesë anëtare. Atëherë ajo është pjesa këtu nuk funksionon më Neni 5. Atëherë është pjesë anëtare NATO, se sa. Prandaj po them, ne kemi probleme territoriale me Greqinë. Po mund kemi probleme territoriale nesër edhe me Maqedoninë. Sepse, siç e tha zoti, pra Serbia po investon shumë fort në ana politike në Maqedoni, po edhe në Malzi. Pa kërkon ti shpërbëj këto dy shtete. Për dy arsye, kërkon ti shpërbëj që ti nxjerrë nga NATO, pra të dobësoj fuqinë dhe shtrirjen e NATO-s në Ballkan, po edhe të marrë territoret të tyre. Atëherë në këtë moment mbeten edhe territoret banuara me shqiptar dhe do duhet të hyjmë në një konflikt në këto vende. Si do ta bëjmë këtë konflikti kur kemi të bëjmë me vendet NATO-s? Sakt. Sakt. Zoti Elezi, në fakt, unë kam një mendim pak më ndryshe. Inteligenca e NATO-s dhe ajo amerikane janë të vetëdijshme në lidhje me përpjekjet e Rusisë dhe Serbisë në lidhje me ta quajmë kështu diskualifikimin e kualifikimeve që janë bërë në shtetet anëtare të NATO-s. Por mos harroni dy gjëra. E para, inteligjenca amerikane dhe NATO-s përdor një program që quhet Fishing Case, që është shumë e rëndësishme dhe përpjekja e Serbisë me Maqedoninë dhe Veriut dhe Malin e Zi mund të jetë pikërisht në këtë programin e Fishing Case. Dhe njëkohësisht duhet përmenda një fakt tjetër që është shumë e rëndësishëm. Në kuadër të programit të NATO-s janë edhe programat apo janë edhe projektet që kanë të bëjnë me mbështetjen e kapaciteteve lokale ushtarake. Do thotë, NATO nuk është vetëm një forcë që garanton me nenin 5, por njëkohësisht mënyrat e organizimit të saj tek ngritja e kapaciteteve është edhe programat që kanë mbështetjen mund të themi e ushtrive të qyteteve të cilat janë anëtare të saj, e posaçërisht të vendeve të cilat janë së fundi. Për shembull, do ta marrë me Shqipërinë me riorganizimin e bazës aerore të Kuqovës,
Nikosisht të përfshirën e... Ka reorganizim bazë aerore të Kuçovës. Nuk ka as reorganizim bazë aerore të Kuçovës, nuk ka as prodhim të municioneve. Bazë aerore... Nuk ka për momentin, është shumë e vërtet. Nuk ka për momentin nderuar, nëse më lejoni, por ka një plan për një çështje të tillë dhe po punohet gjatë ditës. Duhet të përmend dy burime të rëndësishme dhe këto janë burime nga informacionet që vijnë nga inteligjenca të siç janë e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Shteti Bashkuar të Amerikës krahas këtij zhvillimi që me të drejtë e konstatuat dhe pajtohem që ne duhet ta njohim këtë lloj revanshi që e bën Serbia, por kemi dy organizime interesante. Derisa ka një dyshim për defokusim të forcave, siç thashë edhe ju të NATO-s ndërtim zhvillimit të luftës në Ukrainë dhe në lindjen e mesme, ka një organizim të fuqishëm në themelimin e bazës ushtarake amerikane në Kosovë. Ju e dini që baza Bonfil në Kosovë është bazë e brigadës shumëkombëshe lindje dhe e njëjta po shndërrohet, po punohet intenzivisht që të kalohet nga një bazë e brigadës shumë kumë shtelinge e NATO-s në një bazë të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe nikosisht, si pas informacione që neve kemi, do të punohet në drejtim të, do më thonë, të Porto Romanës, nëse zgaboj në Shqipëri, me çështën e flotës atje. Unë jam i vetëdijshëm që, po, flotës detare, unë jam i vetëdijshëm në lidhje me ato që i thajnë ndëruari me të drejtë dhe i konsideroj shumë të rëndësishme për të pasë në kodër të analizeve të planeve të shërbimeve sekrete të cilat janë një lloj garancie e ndërtimit të një traseje paraprake për aspektet për cilat të falem, por mos të harrojmë një fakt. Lufta e Ukrainës ka treguar se sa e rëndësishme është, se sa të rëndësishme janë planet koherente në furnizimin me armatimi. E keni parë për shembull një dron që ka kushtuar vetëm 250 deri 300 mijë dollar, ka arritur të shkatërrojë për shembull një sistem kundërajror të Rusisë i cili kushton 60 deri 100 milion dollar. Mos harroni se për shembull çështja e raketave Javelin Kosov janë, mund të themi, çështje që po analizohen nga perspektiva koherente, moderne dhe sistemeve të reja të mbrojtjes, apo në këtë rast Kosova ka vetëm të mbrojtë. Unë nuk kisha dashur që dalë kundër mendimeve të dy bashkëbiseduese, sepse vërtet i vlerësoj jashtëzakonshëm, po duhet që ta plotësoj edhe me këtë pjesën tjetër që e pashë që mungojnë kodrat të botës, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe inteligjenca e saj ka investuar për paqe, siguri dhe zhvillim në rajon, dhe pika burimi për sigurinë në gjithë Ballkanin Ballkanit i ka Kosovë dhe Shqipërinë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe janë dy arsye. Ajo që lidhet me pjesën e Adriatikut që ka shumë rëndësi në aspektin e geostrategjisë, dhe tjetra që ka të bëjë me bazën e inteligjencës së Rusisë në Nish, që nuk është fort larg nga baza amerikane e Bonstit. Po. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ne do të shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare për të rikthyer për pjesën e fundit të emisionit Balkan Talks. Mos u largoni vetëm pas pak çastesh.
Të nderuar shikues të Euronews Albania, rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në emisionin Balkan Talks këtu në Euronews Albania pra. Doja të vazhdoja me ju profesor Sulejmani. Një element të jetë i rëndësishëm është edhe fakti që Ballkani përbëhet siç e përmendët edhe ju tangent diku nga fakti që kemi shtete multietnike dhe ky detaj kam përshtypjen shërben si eksploziv më vete. A kanë qënë qasjet e mjaftushme deri më tani për t'i stabilizuar këto mardhënje? E o bëj këtë pyetje pasi parë nga zhvillimet e fundit, se si që përmëndi dhe Zoti Gojaj, edhe Macedonia e Veriut dikur stabile e qetë dhe duke marshuar për para drejt NATO-s dhe Bashkimit Europian, tashmë ka filluar dhe ka përfituar sërisht gjuhën e nacionalizmit të ashpër. Madje vetëm pak çaste më parë, kryeministri e quajti band BDI-n, band LSDM-n dhe duket sikur po shkohet emërimi i shefit të sigurisë, i shefit të shërbimit sekret, pra duket sikur edhe pse një vend antar i NATO-s, duke qenë vende multietnike, po krijojnë problemet e vjetra, po dalin në pa. Sigurisht se shtetet multietnike në parim, në funksionim janë shumë të komplikum dhe shumë të shtrejta. Macedonia ish një shembu i mirë në menagjim. Jo su zgjedhën një të përgjit, po arriti ti menagjoj dhe më të dalin jashtë kontrolët konfliktet që egzistojnë në mrenda etnive në Republikën e Tekneve. Kjo është një kapisël e cilën në çdo moment mund të aktivizohet, aq më tepër kur ai ndikimi i but soft power i Serbisë është shumë dominant në Maqedoni, që pranohet edhe nga autoritetet e NATO-s dhe të Unionit Evropian, është dominant edhe në Maltëzi, është dominant edhe në Bosnjë, po sigurisht edhe në Kosovë. Dhe në këtë drejtim, ata janë të lëndushme. Nëse kësaj i shtohen fakti se neve kemi marveshje, veçërisht në Maqedoni, edhe në Kosovë, por edhe në Serbi, por nuk kemi pajtim. Sakt. Nuk kemi, ne kemi marveshje, po ju edhe pajtim në mjetë komunitetë. Në me përnë se ne shumë ma tepër mund të flasim për një konflikt të ngrinë, të menaxhueshëm, se sa një zgjedhje përfundimtare e funksionimit të këtyre shteteve. Kjo shumë lehtë në momentet saktume mund të shërbejnë si fitil me të cilën fuqit e mëdha do të mund si proksi forca na përdori neve për arritjen e qëllimeve të tyre. Po. Dhe kjo është një rrezik në vetë vete për Ballkan. Pikërisht. Derisa neve nuk arritëm ta demilitarizojmë Serbinë në përmjet NATO-izimit, sepse NATO-izimi, ne flasim për ushtrinë e Maqedonisë, ne flasim për ushtrinë e Kosovës, ne flasim për ushtrinë e Shqipërisë, por neve në sens ushtri klasike nuk kemi. Neve kemi brigada për njësi, apo njësi të caktume ushtarake në kuadër të bazenit të përbashkët të mbrojtjes kolektive. Vetëm Serbia ka një ushtri klasik. Asnjëri prej shteteve tonë nuk ka mbrojtje ajrore dhe kundër ajrore. Asnjëri prej shteteve tonë nuk ka njësi tankiste, njësi inxhinierike, njësi biotik. Ne kemi brigada të saktume, të specializume, edhe atë, për Maqedoninë flas, besoj se edhe Shqipëri është, në nivelin e përgatitjes të peacekeeping, rrugje të paqes, jo peacemaking. Jo të bërjes të paqes. E qartë, është koncepti i drejtë. Ato nuk janë të gatshë të futen në një luftë eventuale. Edhe ato forcë që i kemi deklaru neve si forcë të përbashkët në NATO. Shqyrtje, rreth kësaj çështje
ka shumë për të diskutu, fatkesisht, qeverit tona nuk e kam pa të arsyshme, këtë çështje ta shtrojnë më seriozisht në tavolinë. Po, ju falenderoj, profesor. Ju falenderoj, profesor. Dritan, po, në vazhdim të asaj që ta... Po, jam dakord me profesorin, kur konceptojmë ushtria klasike për forcat armatosura, në themi forcat armatosura, ne i quajmë forcat armatosura të Republikës Shqipërisë. Realiteti është që nuk janë forcat armatosura, sepse forcat armatosura kanë forca pra, duhet jenë forcat aviacionit, forcat detare, forcat toksore, forcat kundërore, forcat tankiste, forcat e këmsërisë. Ne nuk kemi gjëra tilla. Dhe ashtu siç tha edhe profesori pak më parë, ne nuk kemi kapacitetet të mbrojtjes. Pra nuk kemi as kapacitet të mbrojtjes kundërore, nuk kemi as kapacitet të mbrojtjes të artilerisë. Pra në rast se do të organizosh një mbrojtje artilerisë toksore, as të tankeve, as të artilerisë bregdetare, pra nuk kemi asnjë nga këto koncepte. Ne kemi atë që tha profesori, disa njësi ushtarake të organizuara në brigada, maksimumi në brigada, pra nuk bëjmë asnjë divizion, pra nuk përbëjmë as numrin e asnjë divizioni. Ushtria shqiptare pretendon se ka 6000 forca, por në realitet është ka vetëm 3700-3800 forca në uniform. Dhe çka ka bërë? Dhe neve vazhdojmë të gënjejmë. Pra gënjejmë veten dhe gënjejmë edhe publikun dhe mendojmë se gënjejmë edhe NATO-n. Realiteti është që NATO nuk e gënjejmë dot, sepse ata e dinë se çfarë ndodhet dhe çfarë kemi. Deri më parë kemi pasur shumicën e njësive tona kemi pasur në batalione dhe tashmë kemi marrë një reform, pra ushtria shqiptare ka ndërmarrë një reform të re, Ministria e Mbrojtjes dhe i ka kthyer batalionet në regjimente. Ndërkohë që ishin batalione, këto batalione kishin maksimumi deri 50% të kapacitetit të tyre. Hiq tek tuk në një batalion të veçantë. Tashmë në momentin që është kthyer në regjiment, regjimenti duhet të ketë 801.000 veta. Pra ky kapacitet ka rënë në 30%. Por ama në letër ne ekzistojmë. Në realitet ne nuk ekzistojmë. Dhe ky është problemi. Dhe kurse problemi me Serbinë fillon që në vitin 1999, është gabim taktik dhe politik i NATO-s që me marrveshjen e Kumanovës. Pra kur nënshkruan marrveshjen e Kumanovës, nënshkruan ajo ishte një marrveshje kapitullimi për Serbinë dhe Serbia e pranoi kapitullimin. Dhe në atë moment NATO duhet kishte ndyrë dhe të vendoste kushte Serbisë. E para të dorëzonte një pjesë të armatimit, e dyta të mos e lejonte për një kohë të gjatë deri 25-30 vjet, siç e bëri Gjermanisë naziste që për 50 vjet, 70 vjet nuk mund të arritësh kapacitetin e ushtrisë deri kaq, nuk mund të blesh këtë sasi armatimi, këtë sasi armatimi, këtë sasi armatimi. NATO nuk i vuri këto kushte. Ndërkohë që ishte e njëjta luftë që bëri si me Gjermaninë, pra Gjermaninë e mundi alianca perëndimore Gjermaninë, natkoh së bashku me Rusinë dhe i vendosi kushte dhe nuk i la. Kusht që mbaroi vetëm me fillimin e luftës në Ukrainë. U hoq ai kusht. Deri në fillimin e luftës në Ukrainë kishte një kusht për të mos u armatosur. Të njëjtin kusht nuk ia vuri Serbisë. Pra si më thënë, e përkëdheli Serbinë duke mos e vendosur atë kusht. Dhe ajo i dha kapacitet dhe mundësi Serbisë tashmë të riarmatoset, të blej armatin. NATO nuk është mund të arrivendosë sërish atë kusht. Në marrëdhënie, pra duke qenë se ka hyrë në marrëdhënie të shitjes së armatimit, mund të arrivendosë sërish një kusht deri në far pike. Por në rast se nuk i vendos një kusht, atëherë ky do të jetë problem shumë i madh në të ardhmen. Dhe kështu duket raportet e vendeve anëtare të NATO-s, të leadershipit politik të tyre, për sa i përket Serbisë, është ajo që diskutuam dhe në pjesën e parë të këtij emisioni. Zoti Elezi, cila është çështja juaj pikërisht për këtë realitet që po flasim, për këto shtetet multietnike dhe për peshën specifike që ka Serbia në to dhe Serbia e lidhur me faktorë të tjerë antiperëndimor? Unë personalisht besoj që kjo është duke u zbatuar shumë, janë duke u zbatuar shumë mirë planet e inteligjencës amerikane në rajon, si njëra në nxjerrë udhëheqësit kryesore të NATO-s, dhe kemi prezencë të lejimeve, mund të themi, të shkarkimeve të energjive, si që janë ato, mund të themi, etnike, këta e themë për në Maqedoninë e Veriut, kemi një lloj mendimi se NATO ka një lloj levatimi ndaj Serbisë, por që në fakt kemi edhe fakte të cilat të dëshmojnë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se duket të po lejojnë zhvillimet të cilat janë në kundërshtim me NATO realitetin, marrëdhënien natyrale që kemi me popullin shqiptar, por një dëshmi du të përmend rastin e Banjskës, sikur u duk që Serbia ka gjithat mundësi dhe gjithat o lejime për të bërë veprime për ta ka përbi, mund të themi, për një kohë të shkurtër për pozicionin e komunave sërbe në atë pjesë në Veriun e Mitrovicës, por na dole një plan super inteligent i menaxhuar si një shembull që mund të merret në botë, se si u kundërpërgjigj me gjithat arsenal të cilin ne kishin ato dikun 70 antarë të grupit terroristë të se të në sulmuar, dhe ne duhet të shumë këto kampione si modele se qëpar
forme inteligente e organizimit sigurisë në kohë koherente për bëtë nga dishtu në Balkanet. Ju garantoj se në informacionet që neve kemi parë, se në programet që kemi parë për aktivitetet që bënë mrenda ushtrisë Maqedonisë Veriut atje, ka komplet një marrë në kontrol të ushtrisë Maqedonisë nga ndikimi politikës, se veçanërisht nga kjo gjua, si thash, është një lehemi që lëmshëm i shkarkimeve apo mund të një konsumimeve të grupeve radikale të cilat ishin dhe janë prezent në Maqedoninë, por që duhet konsumohen me kohë. Ju kujtohet, duhet të marrë një shembull tjetër që lidhet pastaj me Kosovën. Ju kujtohet programi i demobilizimit të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe kalimi i forcave të sigurisë, forcave të ushtrisë Kosovës nga ushtria shtrimtare të Kosovës, janë këto programe koherente të cilat... Jo, ai ishte program, më lejo të ndërpres, ai nuk ishte program koherent, ai ishte programi më i keq i aplikuar në njerë, pra u çarmatos ushtria shtrimtare e Kosovës, u çarmatos ajo që luftoi kundër Serbisë, ndërkohë që ushtria shtrimtare e Kosovës nuk ditë ishte çarmatosur, duhet të ishte shnëruar, po jo çarmatosur. Çarmatosja na solli në këtë drejtë ku jemi ku tashti, kemi një forcë për 5000 vetësh, ndërkohë që kishim një forcë për 38000 vetësh. Pra po mos ishte çarmatosur ushtria shtrimtare e Kosovës, dhe mos ishte shkatëruar ushtria shtrimtare e Kosovës, sot do kishim folur ndryshe në Kosovë. Prandaj ajo ishte shumë e gabuar. Si një veteran i luftës që jam i brigadës 162, kisha menduar një sikur se ju tani, derisa kam pasur fatin që të shoh nga brenda zhvillimet që bën dhe e kam parë që vërtet ka pas një garanci që siguria e Kosovës dhe sovranitetin e Republikës Kosovës do të garantohet edhe pa këto burra dhe gra të cilët ishin të gatshëm që t'japin jetën dhe janë edhe sot në rast se do të kemi një situatë të tillë, por mos harroni se programet e Shtetit Bashkuar të Amerikës janë garancia fatgjate dhe shtrinë në etapat e caktuara. Ne edhe ju, se pjesëtarë të ushtrisë në dorë të Kosovës e kemi kryer detyrën tonë kombëtare, jemi aty dhe jemi të gatshëm. Jo, nuk ka të bëjë kjo me kryerje të, nuk ka të bëjë kjo me kryerje detyrës. Atë dheut i shërbehet çdo kohë, nuk është që mbarojnë lufta dhe u na ikan në shtëpi. Pra kishte mundësi, ata që do rrinin. Nuk është garancia me fjalë është tjetër gjë. Garancia me fjalë është tjetër gjë. Kur e kishe një ushtri nuk e pse e shpërbën, pse ti jep tjetër garanci. Mund ta reduktosh, po jo ta shpërbësh. Është komplet diçka tjetër. Është komplet diçka tjetër. Po NATO vazhdon të jetë. A na ka lejuar një forcë për 5000 vetësh në Kosovë? Pra ne mund ta marrim një forcë për 10000 vetësh, i kishim të trajnuar, e kishim me eksperiencë lufte. Pra njëta gjë është. Pse duhet ta ndërtonim nga e para kur e kishim? Ktu është problemi. I ndërua. Vjen çaf pjesëtar i ushtrisë qendrore të Kosovës, sot jam një ekonomist dhe duhet t'i përshëtoj këtë dy njohuri. Pa në aspekti ekonomik, neve e dimi se sa Kosova po arrin që të ndahen nga buxheti i saj për këto trupa djem dhe vajza të cilët ne kanë zëvendësuar, më së miri mund dhe ty që janë pjesë e forcës së sigurisë Kosovës, e të cilët thjesht të sigurt që nuk janë më pak të gatshëm për ta mbrojtur vendin. Jo, jo, s'po e bë kush në dyshim atë. Është dimension tjetër. Nuk po e bë kush në dyshim atë. Një diçka duhet. Mund të me gjithat, po një diçka duhet të pastrojmë. Po, profesor. Kemi forcat të sigurisë të Kosovës, jo të mbrojtjes. Siguria dhe mbrojtja janë dy kategori të ndryshme. Absolutisht. Dhe ne duhet të jemi të vetëdijshëm për atë çështje. Kosova nuk ka forca të armatosur. Ka forca të sigurisë, jo të mbrojtjes. Po, edhe kjo e determinon gjithë strategjinë e ngritjes së një ushtrie. Esakt. Ne keshim trupat të Kosovës, kalojnë një për tranzicion në forcat sigurisë të Kosovës dhe jemi shumë afër që të kemi edhe forcat mbrojtëse të... Dhe atëherë vërtet shpresojmë, duket sikur është afër, dhe atëherë do organizojmë një tjetër emision. Por duke qenë të nderuar miq se jemi në 10 minutat e fundit të këtij emisioni, un doja t'ju parashtroja një pyetje. Sa e rëndësishme është
për shqiptarët, për dy shtetet shqiptare, por edhe për Maqedoninë e Veriut, edhe për Malinezi, alianca me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-n. Më të rruqi vëmendjen fjalia e Walter Steinmeierit, presidentit të Gjermanisë, kur u takua me presidentin Biden në Berlin. Ne jemi afër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne jemi afër NATO-s. Zoti Gojaj? Neve aktualisht jemi në një aliancë. Jemi në një aliancë në cilën nuk kemi hyrë në këtë aliancë për arsye se ne e meritonim, për arsye se ne kishim kapacitete. Hyrim në këtë aliancë për arsye të interesave politike dhe gjeopolitike të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe vazhdojmë të jemi nën mbrojtjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, nën patronazhin e tyre, qoftë politikisht, qoftë ushtarakisht, dhe në këtë botë siç po përfundon. Pra neve jemi të interesuar të qëndrojmë patjetër afër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nuk kemi më as kapacitete, as politike, as njerëzore, as fizike, as ekonomike që ne të shkëputemi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe themi neve tashmë mund të mbrojmë veten ose neve po zgjidhim aleanca të reja. Sepse edhe ato aleanca të reja që po krijohen, neve nuk na pranojnë më. Sakt. Prandaj neve duhet të rrim afër Shtetit të Bashkuar dhe ndoshta edhe ne kemi provuar dhe, që si janë të mira për ne. Por ama brenda NATO-s, brenda aleancës së NATO-s lejohen edhe marrëveshje dy palëshe për mbrojtje strategjike dhe neve duhet të shkojmë drejt kësaj. Pra ne duhet të shkojmë drejt një marrëveshje dy palëshe mbrojtje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në aspektin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ta mbrojnë neve, pra ne nuk kemi çfarë mbrojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra nuk kemi kapacitete. Por ama duhet edhe kjo marrëveshje dy palëshe, e cila na garanton në çfarë do lloj kohe, edhe në rast se nesër NATO mund të dobësohet, edhe në rast se nesër NATO nuk bie dakord për çfarë do ndodhi që mos të bëhet, gjitha shtetet mund të bien dakord për na ndihmuar neve, atëherë kjo marrëveshje dy palëshe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës na jep neve garanci afatgjatë për të ardhmen. Të njëjtën gjë duhet bëjë edhe Kosova, një marrëveshje dy palëshe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pastaj futja në NATO le të vazhdojë gradualisht. Siç e kanë menduar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO, por një marrëveshje e tillë na garanton totalisht të ardhmen, na garanton integritetin territorial, na garanton sovranitetin, për aq sa sovraniteti është i garantuar brenda një aleance. Profesor Sulejmani, cila është qasja juaj ndaj kësaj teme të rëndësishme? Pra, aleanca strategjike dhe jo vetëm strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E një rëndësie të jashtëzakonshme. Mirë po mua ma kujton një situatë të vitit 1974. Atëherë student, kur ne fitum autonomin e Kosovës, fitum universitetin, fitum flamurin, fitum gjuhën, dhe bile thamë se kemi fitu republikën, shtetë. Një agja im ma i vjetër, neve të na pa të egzaltu me këto të arrituna, na pyti qka keni fitu. Ne e thamë kemi fitu universitetin, kemi fitu flamurin, kemi fitu gjuhën, kemi fitu ushtetutën. Ai na pyti shumë thjesht, pushkën dhe topin a e keni? Nëse se keni pushkën dhe topin, do të kjo nuk ju vlen shumë. Neve aleansa është shumë e rëndësi, por aleansa nuk në ndalon neve të ndërtojmë forca serioze të mbrojtjes dhe siguris. Se si që mund të mbrojmë ne veten, nuk mund të mbrojmë asë një aliancë, qoftë ajo edhe NATO. Ashtë pa tepër në situatat teje të komplikume, kur një kryetar shteti në ardhje, permanent në përkujton se ai do të mbroj shtetet, ashtë sa do të paguj, sa i nuk do të futet në luft për dhe një Maldzia, për dhe një Shqipëri të vogër, nga në tjetër lufta në lindjen e mesme, nëse nuk gaboj, ministri po më vjashtëve Turqis, ta se nëse do të duhet dhe njëherë të intervenojmë në Siri, nuk do tjetë me rëndësi për neve, a do tjenë aty edhe forcat e Amerikës, pra gjithë kjo, nuhet të në ndëgjetsoj, se fokusi duhet vehet në forca tona paraprakisht dhe normalisht në rrujtjen dhe kultivimin e marrëdhënieve të mira me aleatët tonë strategjikë. Profesor Rizvan Sulejmani, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet që ndatë me shikuesit e Euronews Albania. Ishte e privilegj për mua që ishit në emision. Kënaqësi ishte për mua, faleminderit shumë. Faleminderit. Zoti Elezi,
Prishtina, raportet e komplikuara apo krisjet e fundit politike në raportet mes Qeverisë Republikës Kosovës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë kisha në këtë emision në fillim të ti, ministrin Maqedonci, i cili konfirmoi që çështjet e sigurisë në raportet Kosovë-Shtetet Bashkuara të Amerikës janë më të forta dhe më të mira se kur. Por, a çfarë duhet të ndodhë politikisht që Kosova të jetë vazhdimisht pran dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Dua ta them pikërisht ata që ka thënë ministri Maqedonci se marrëdhënia e Shtetit të Bashkuar të Amerikës me Kosovën është marrëdhënie natyrale dhe deri më tani nuk ka arritur politika që të ndikoj tek marrëdhënia saj përket çështjeve të sigurisë, sidomos forcat e sigurisë Kosovës, policisë, në fakt edhe disa institucione në aspektin e drejtësisë. Ndërsa tek pjesa e politikës, neve jemi në sanksione. Fakti që jemi në sanksione është i mjaftueshëm për të konstatuar se marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë të mira, pa ashtu duhet të konstatuar edhe një fakt tjetër se për 4 vite kryeministri i Republikës Kosovës nuk është futur dot në shtëpinë e bardhë dhe kjo është një tregus i qartë se cilat janë marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe çfarë duhet bërë. Është pyetja, ne duhet të e të bindemi se jemi me fat që kemi një marrëdhënie kaq të mirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të ulemi së bashku, të tejkalojmë ato planet politike, afatshkurte që mund kemi, din që në Kosovë nëse do të vazhdosh që të kesh një qasje kështu si që ka partia apo subjektet politike që janë në pushtet, je i pranuar tek qytetarët e Republikës Kosovës në këtë kartë dhe vendosja edhe në fuqi, por për shkak të situatës geopolitike, geostrategjike, për shkak të armës së Kosovës, duhet të lëm anash veprimet politike të cilat për një moment duke se janë të rëndësishme, por që për nëtarme janë të dëmshme. Ne dim që edhe qeverit e kaluara kishin mendime për shemë ndryshe krahas programeve që kishte Shtetet e Bashkuara Amerikës në rajon, për shemë që është e vendimit për gjykatën speciale, ishte një vendim shumë i vështirë, po ato djemë dhe vajzat të cilë ishin pjesë e parlamentit Kosovës, e kishin parafysh një kërkesë të jashtëzakonshme që kishte ardhur nga aleati kryesor i Kosovës, Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe kishin të i kalu, dhe me thonë, politikat e subjekte, politike apo të grupeve të caktuara me për të mirën e popullit. Prandaj, këtë rast, unë kujtoj që qeveria Kurti mjaftueshëm e ka shfrytzu këtë periudhë dhe tani duhet të filloj sikur se që ishte vendimi me çështjen e hapjes së urës që pat një refleksion që është gjithashtu vendimi... Më shumë se refleksion, ndoshta ishte detyrim, zotje Elezi. Pikrisht, mund të quajmë detyrë me të drejtë edhe këtë, por që ka një refleksion edhe në rastin tash vendimin për çështjen e kufirit, ku lejuan mollrat serbe, prandaj mund të themi që ne duhet ta kemi një qendër me cilën duhet konsultojmë dhe duhet të jetë Washingtoni, sepse është e vetmja qendër e cila garanton siguri, pashë dhe armëri për popullin e Kosovës. Prandaj mund të themi që inteligjenca Kosovës këtë rast duhet realisht të mblidhet, të analizojë mirë marrëdhëniet, të gjej apo të evidentoj problemet të cilat janë për të sanuar, të sanojmë dhe të kemi një marrëdhënie natyrale e cila në bashkëpunim me qeverinë e Bashkuara Amerikës, me Shtetet e Bashkuara Amerikanë, të vazhdojmë tutje në lidhje me integrimet që kemi shumë nevojë të kemi në integrimet që janë qoftë Bashkimin Evropian, NATO apo në institucionet që janë ndërkombëtare. Zotje Elezi, ju falenderoj sinqerisht. Kënaqësi që ishim bashkë. Faleminderit. Zoti Goxhaj, kemi vetëm 1-2 minuta kohë. Ish ushtari i UÇK-s e njihni Kosovën dhe ndoshta më shumë se kushdo tjetër, fjala juaj duhet të ketë peshë. Si e shihni ju këtë raport të fundit të Qeverisë Republikës së Kosovës apo këto krisje, tensionime, qefmbetje, deklarata, plot animozitet mes Qeverisë së Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Qeveria e Kosovës, pra edhe Albin Kurti dhe ata që i rinë afra Albin Kurti, mësojnë, kanë ardhur në pushtet me anë filozofisë. Dhe mendoj se filozofia mund të bëj qeverisë dhe mund të bëj pushtet. Jo, filozofia të ndihmon të marrësh pushtetin, po me filozofi nuk mund të vazhdosh pushtetin. Dhe filozofia e tyre është ideja që t'ju mësojmë këtyre ndërkombëtarve se si të sillen me ne.
Pra këta ndërkombëtarat që na krijuan shtetin e Kosovës, këta ndërkombëtarat që e garantojnë shtetin e Kosovës, ne tashi duam t'ju mësojmë tyre. Kemi mbritur në një pikë, në një delirim, si ai delirimi i udhëhesit dikushëm shokut Enver Hoxha, edhe ai në një moment caktuar mendoi se mund t'ju mësonte rusëve, pra marksizëm-leninizmin, pra ndaj nga kishte lindur marksizëm-leninizmi dhe ku ishte baza, ai mundoi t'ju mësonte atyre dhe tha ju nuk merrni vesh nga marksizëm-leninizmi dhe doli nga ajo tratat. E vërtet tash edhe kjo është që themun. Një të gjë bën edhe Kurti me rrethin e tij. Pra, po mundohet të thotë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që unë i di punët më mirë se sa juve, ndërkohë që ata e kanë vënë Kurtin në atë pozicion. Sepse po mos ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot Kurti nuk do të ishte kryeministër. Që parë, zoti Lezi tha që ishte këmbullja Shtetet e Bashkuara të Amerikës për miratimin e gjykatës speciale. Po mos ishte martu miratura e gjykatës speciale. Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli do të ishin sot atje në Prishtinë, pra Albin Kurti do të vazhdonte të ishte në opozitë. Sakt. Zoti Goxhe, shumë faleminderit dhe vërtet kënaqësi. Faleminderit, kënaqësia ishte ime. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Takimi i radhës është nesër në orën 18 këtu në Euronews Albania me një tjetër